Ministrat e Financës dhe Britanisë së Madhe do të takohen të njëjtën për të gjetur një zgjidhje për krizën e migrantëve që janë vendosur në zonën e Eurotunelit gjatë sezonit veror, në një kohë që qindra të tjerë përpiqen të hyjnë brenda në Britani. Agjencia e Bashkimit Evropian që është vendosur në kufin Frontex tha se 107.500 persona kanë bërritur në Eurotunel në muajin korrik. Në ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë, mijëra persona kanë bërritur nga Greqia në të ashtu quajturën rrugë ballkanike duke shpresuar të vazhdojnë udhtimin drejt Europës perëndimore. Emigranti afgan Nejib Zazel tregon vështirësitë me cilat përballen ata që presin për orë të tëra në stacionin Hekur Udhor në Gavelia. Jemi të humbur. Dikush flen në stacionin e trenit, dikush në diell. Nuk kemi mundësi për asnjë ndihmë shëndetësore. Kemi fëmijë të sëmurë e të rinj. Mesdheu është kthyer në një pikë vdekje prurse në botë për emigrantët dhe refugjatët. Më shumë se 2300 kanë humbur jetën gjatë këtij viti në krahasim me 3279 vdekje gjatë gjithë vitit 2014. Bën të ditur organizata ndërkombëtare për migrim.